بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على ذاكر سيد الذاكرين من إذا ذكر اسمه وانزلت علينا البركات وانزلت علينا الرحمات لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا ردنا إلى دينك ردا جميلا يا رب العالمين ويا أرحم الراحمين إلهي بأعلى أسمائك وبدم شهدائك انصرنا على من أعدانا ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا يا رب العالمين لا إله إلا أنت كما أثنيت على نفسك لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا ردنا إلى دينك ردا جميلا يا رب العالمين ويا أرحم الراحمين أما بعد يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم صدق الله العظيم وصدق رسول الله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين Tëndëru Allëzër, besimtarë së pari hamdi dhe faliminderimi, i takon madhrisë Allahut Dhul Gjelal, salavatet për shëndetje qofshin për shpirtin e Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wa sallamit, lugjit dhe duat tonat e imadhe Allah janë që Zoti të në banë ahve dhe magfire, gjitha nuk sanë lëkët të cilët i kemi Allah inshallah në i falin. Zoti inshallah gjunahat në i banë qitë dhe afë dhe më këfiret. Zoti inshallah në i banë nasip të jetojnë për qebar dhe të vdesin për qebar. Zoti inshallah në këtë ditë gjumaje qitë i batetit në i banë kabul neve dhe qitë muslimanve. Zoti inshallah kohë razi në mëqlisët tona. Zoti inshallah kohë razi në gjamin tona, në gjematët tona. Ja, rabbe almi, Allahu kohë razi inshallah në ligjeratët tona. Para se të vazhdojnë, esë një pak në kushtonë me, mundësishë, zato me, esë një pak në kushtonë me, pa një pak në me, ashtë të të jashtë, mundësishë, esë një ka pak të. Isha Allah Zotë i këtë dhe vendë gjennet në pak. Ne do të vazhdojnë pra, me ajetët dhe hadisët, e Muhammedit sallallahu alaihi wa sallamit, që jemi duke spjegu disa njerës që Zoti i do dhe disa njerës që Zoti nuk i do. Njerës nuk i do dhe njerës të cilët i do, jështë vetëm si është njeri, po nga punë të ati, nga vepër të ati, ti kanë i madhë i Zot e do, por punë të mira që i ka, dhe ti kënë Zoti nuk e do për pun të këshia që i ka dhe që i banë. A kjo nuk duhet neve të në habitën këtë dunja, se dunjaja kalon, dunjaja është e shkurt, kjo dunja kuj si ka metën, as neve s'ka me na metën, andaj vullai dashur të bëni prej atinëve të cilët bojnë pun të mira, prej atinëve të cilët bojnë pun të hajri, prej atinëve të cilët jemi të dobishëm për fedhe atëve, për fedhe vatan, të jemi dobishëm të dobishëm për njërzirë, për akraba, për farefis, edhe për toslare, miqasi, se atë Zoti e do a i cili ashtë i vishëm dhe ashtë i dobishëm për të njërzirë, edhe për muslimat edhe për jo muslimat, a i cili bënë mirë, Zoti ata i do. Thot Muhammedi sallallahu ta'ala aleyhi
وسلم من يهديس بري هديس رتدي ثلاثة يحبهم الله ترك ربة لي لي كربة كبرمين من يهديس i përmen pra tre grupe, tre loj grupe i do Zoti, tre loj musliman i do i madhi Allah, Dhul Gjelal, thot, ata të cilët bojnë kriletul kelam, ata të cilët folin pak në për me shvise, ata të cilët në për muabete, në për shpija, në miqasi, e me doslare, në farevist, folin pak, nuk folin shok, si t'hinja e dhe më kanë se ne me folin, më të mjani, qërti zë gjumi, ata të cilët folin pak, Allahu Dhul Gjelal po i dojka, se ata të cilët folin pak edhe ma pak kavojnë, ata të cilët folin pak edhe ma pak sharojnë, ata të cilët folin pak edhe ma pak bojnë gjunahe. Për atë, ka thonë Muhammed Mustafaja, Zoti i do tre loj burra, grupe burra dhe gra, ata të cilët folin pak, ata të cilët se veprojnë, nëse dikush pojnë shumë, ama pojnë fjallë hajrit do një meqlis, do një muhabet, do një plakit, do një haqinjës, do një hoqës, i ka aret edhe, i ka qep edhe muhabet i kur t'i folje, a jene gjithë dit me folje, t'i nuk nginjë është asë njëra për fjallëve, t'hajrit t'ati, po mozot Allah, dikush edhe fjallë t'i këshia, edhe ofendime, edhe gjimete, edhe të shame, edhe nuk e le, kanë me qilë gojën, Zoti në rujt për atime. Zoti në mbroj për atime jaro, edhe në kohë shamone për atime. Dhe edita i kanë banja Rasulallah, edhe kënë e do Zoti edhe atë musliman i cili nuk vlenë shumë, nuk banë gjumë shumë, por gjumë i kushe ka pa mërë hajri, por lepri mërë nuk vlenë, po më konë gjumi i mirë, në gjennet me kishtë gjumë, në gjennet më paskon gjumi i mirë, kishtë dhe dhe Muhammed Mustafa e se gjenneti të gjithë me kreveka e me disheka, edhe kishtë me i përmen lojët e dishekave, lojët e krevekve, lojët e jastëkve, cëli të gjithë ma i mirë, krevekin për i krevekin, po ka dhe Muhammed Mustafa e sallallahu alaihi wa sallemi, në gjennet nuk ka gjumë. Në qërnet nuk flin njërësit, pëse nuk flin? Se gjumi është gjisa e vdekjes. Gjumi është gjisa e vdekjes. Andaj, muslimarin këtë dunja e ka përbëq, mës me fletën shumë, po me punu, me u angazhu, me vetru pun të mira, se në kje 60 vetë kërë, dërështë të kusha së 60 vetë su një mëri, po mësë atarja 60 vjetë, 60 vjetë me i qënë gjumë të i, 10 orë, po 12 orë, të me thonë 30 vjetë qënë. Pi 60 vjetëve, 30 vjetë qënë ke hecën me andra ke latrum në për dunjanë. A i cili fle 30 vjetë, a i cili 10 orë, po 12 orë në ditë për në gjumë, a i dunjanë e andra dhe shë. A i nuk shë andra ditën kërë në gjumë sa shëfë kërë në të flejë. Edhe ta edhe në gjumë, edhe ta në ditëm ka më mirë me ato amrët që i ka pa. Zoti i do musliman të gjallë, Zoti i do musliman të cilët lërgjën të lëvysë shumë, Zoti i do musliman të cilët nuk blinë, pa e lipin hakin edhe, Zoti i do musliman të cilët nuk isa gjumi për halin e muslimanëve, për një problem që ndonë, atë nuk e se gjumi, atë nuk e mërë gjumi, Muhammed Mustafa në vetën, shorë të vetë, i dhanë, ja, Resulullah, o i dashmi Zotit, o i dashmi Allahu, të gjithë, a ju patë sfarlu, kam jekra, ju patë sfarlu, edhe kryja, edhe flonë që sfarlu, i dhanë, ja, Resulullah, shkat ka fi, shkat ka sfarlu, me mur shorë të vetë, i dhanë, fa Muhammed Mustafa, ja, që i jetët një hutë, Nka sparlu, nka thi, nka lodhën, nka rris nka thi dhe nka put një ajet, i Allahu të gjelë, fes të kim, këma umirt, oj dashmi Zotit,
trejtohë së për të kamo zoti e imër, se së ka hije të ishtërën të shku, nuk ka hije me më gjunave, nuk ka hije me usha, nuk ka hije me ofendu, nuk ka hije me ranu, nuk ka hije me më pun që zoti së është razi, andaj trejtohë o burë, se nuk ka hije shtërën me nejti, e alama ishtë nuk ka hije me vojë shtërën. Fëstekën, kema u mirët, tha që kje fjallë, tha më kalohën. Pi që saj fjallë e dhe qëmë, së më bëjnë saj fanë, kur më tërë qëmë, i thëmë jarët, o sot kur do të rinjallë, mi të darë një për atërë, jarët me imanë. Jarët, gjuna atëm me të të më falja. Ki burë, këtë se zë i ke qëmë, ku me të në edhe ti. Ku ke me të edhe one, këtë se ka sa në gjumi, e une nuk e diri edhe habit na, dikush që i vnet 12 orë, apo 13 orë gjumë, nuk e di si e ze gjumi 12 orë. Qish mundët burja Allah, 2 metre i madhë, i qonë sa ka lipsh, 12 orë, 10 orë me një gjithra. Zoti i zhalë në rungja. Pasatëm edhe halë i muslimanëve, edhe gjengja e muslimanëve në botën islame dhe në veçan ti këto të ne ashtë që qështon se gjumë dhe të orë të në 2 orë të i da gjumi të në 3 orë pra se me morë gjumi do të me ranë shtrace se merë me njera gjumi se që si burri ashtë a këti metre e kusur thotë Muhammed Mustafaja e do zotin një burë një musliman dhe një kruje që nuk banë qonë, për e ka dertin e këti umeti, e ka dertin e vlatëve vetë, a më do t'i bëjë tërbija jo, e ka dertin e kruje të burri të vetë. Isha dhe sotin e rumë prej haram dhe mërëtatitës kërë dhe shpije, burri e ka dertin e vajzë dhe vetëa, dhe gjeni vetë, a më do t'i bëjë tërbije. Unë e para të ditëve edhe shkrujta, edhe sot për e përmendi, para për që mas ka lume dhe në këtë ditë, Vel njani ati një halëgji, një babi lëvë, që edhe të busë në 300 ati dhe thotë, o hoqë, për isatë zotin me fojni me pakë për këtime trive, fojni dhe linjes, dhe shkanë punë a burë, dhe o hoqë, dhe e martova vajzën, u murën dhe shumë mirë, se vajza jemi a me mbulesë, ka i ke burë. A kam baba për pak e përshonë? Vallahi babë, nëmën dhe shta kam. Asa i shumë letë i darin lëtët. Mirë po baba me bo me ka, me bo baba me bo dua. Aj asa i dua jetë atë tishë se zotin me njerë ka pu dhe ba. Me bo baba me bo kuku, rruju asa i fjale, dhe gjumi mos të marë për asa i fjale se patë sonë nuk ngejë. Asë njerë, dhe shkanë shpun ahojsh dhe unë më shumë veshta, edhe ashtë vajzën, vajzën ime dhe piptat vjeqare dhe e ambullu, pinë klasën shtate ambullu. Namaz për në sabat të një ati vajza i kam, për namaz në sabat të mund nuk më dirë gjumi, a ta gjuhë me falë sabajnë edhe në dhojnë a ta gjuhë me falë sabajnë. Tha e martova për një burë, tha më sa martua që, u mërë dhe shme mbulej sa martu jashtë me dalë t'i kumë, a ta të Europës në gjithë mund kemi dhonën, ani, a që më shpirti se nuk ju takon në mora që, se ka bolë tonë, që ka ndu nejtë në shpet, ka bolë tonë që kush delë së të jarre, ka tonë, nuk do të i italion, ka së Gjermon, ka së Francuska, a së Visronga nuk do, ti shqiptarë, shqiptarije, shqiptarë këmere, muslimarije, muslimon këmere, nuk të vina që ka tonë që ka ndu nejtë, ka 35 vjetë, ka 40 vjetë i ka në mon, derën a lau kush nuk jarre në për matesë. Ata tonë mërtojnë, edhe ata që mërtojnë, sa ka shkua që dha, ja ka heka në vashami edhe në mantiru. Tha vajza, njësër vjetë pa kapanën, ta telefon me një anë qëri atit që ja ka në hekë mantirin edhe shamien, edhe ja ka në veshën një fund, një detektor shkut në bikoj. Tha veshmen me e lënë vajzë do hoqë, tha dhe telefon nga dhona oba, disisht me nga bon qarën me mërë për këto. Tha këto ka të cunë shumë muslimane dhe me laqë, opa, te e ti fotë mirë kur se kam hekën shaldin, pisi e kam mu. Opa, ma hekën, dilin qitë ma hekën shaldin.
Fa, nuk pranoj këto pa më vetë për kalzonzire. Nuk pranoj, fa, o, pa, fa, ma më mirë, fa, me ma hek kryen, se me ma kje ma kanë hek shamien edhe shalë një kryen. Fa, po kujtojnë se Zotin nuk shanë Zvicër, apo në Austri, ku ashtë ajo. Fa, kujtojnë se vesh shkupe dhe në kumanore dhe të torë shanë Zotin, këto, me ndojnë se nuk shanë Zotin. Fa, shkëm i bo, hoqe mora, ma mund me pikë vajzën, Oj, ju bendrive, për i zatë zotit me oshte, më kanë gjegë loqke dhe zemës. Vallaj, billaj, pallaj, unë e di se atë e zë gjumbi, ama ti kanë nuk dohet të zojë gjumbi për të halë dhe dërte të ti u meti. Ti kanë nuk dohet të marë gjumbi, atë ti u meri, radi Allah, të ala, nuk se ka tonë që Muhammed Musavaja, atë ti u meri, ishte i kryetarë shteti, ishte i pari shtetit, Sa pike me rame e vjetu qoke, bashkoke e vetë i bëjke, o ti njeri, o pur, o kreta në shtemi, jemi e lë mominin, o i pari muslimane, po per me rahatë u bakë, fa u qoke dhe ndiku i ulke adha Allah. O i gru, me kanën se Zotis unë banë rahmet mjërë, mjërë une për me vetën, ku me ditë sa njerës nuk i zetë gjumin pi unë të lëkit, pi fukara lëkit, pi s'kam lëkit, Për tërëtëve, a fu unë kanë vend në të dunja ku të dalë para Zotit, ku të mledhën këtë fukarat të ndalin të më dhojnë, o, Omer, ku i jetëj? Fa, me nëjshë a gruja dhe ke, me nëjshë a se përbim e vljetë vaj, e qenë ke njerën dhe tilke me hecën, në por rrugët e me dihnës, edhe e nishin qohët e rrët, ata shëmëtorë, edhe më qoshin dhe shë janë njërë në muminin, rrëve pusha, ku me pushu me tha? Ku me nejtën, ku me mëzën gjumi, peshon një dritë kallë dhe një gjirë po banë dritë, peshon qish me mëzën më gjumi, kanë të një halë ata, ata kanë të një detë, kur shkoja dhe një meri të kalu, ata fmit po kaj, një qënë mihar e kini një, fmit po kaj, se ka zonë gjumi asat edhe mu më do të mëzën gjumi, edhe ti jo, as mu, as ti, as njani nuk do të nëzën, zonë gjumi do të më dare të njerë gjumi, Natës, jarë, pësha është halë i ti umeti, ta fmi pëkajnë i raterës, shakajnë, dujnë nanë dhe shakajnë dhe të fmi, ta pëkajnë se s'kanë me hangën, pëkajnë se që ditit putë nuk kanë hangën, pëkajnë se s'kanë shumë ju vanën, ta përshka është ajo të nxerë e atri, për mizanë që është nu, ta kur gjanë nuk hajtë i këshire, kure nxerë e ki ka pakin dhe të umeti, kure bajk ishtë nu nana një tre katër kërësi për i vlojke. Trekatën kursi për i vlojke, në të nxere. Tha pëse të kur? Tha me i mashtru në fmitë, mos për i zetë gjumi të ju dhona se bau, në nërën jam të ju borë jem e rinit, mos për i zetë gjumi. Tha asë këtës për i zetë gjumi, edhe unë e këtë fenari, mos për i zetë gjumi të i mashtrojë. Shkojtë, nuk vletë këtë matën, nuk po një gjumi, jam e qatë matë, edhe matë të gjera të dhe ke kuku për mu, Shka bëtë halë e ka fëmijë mësë me ma bo halal, shka bëtë halë e ajo në mësë me ma bo halal. Dhe mërë dhesin e milit në shpini, thanë, o, kryetarë shteti, lesin me e bajnë, unë edhe haki ju kam atin, jo ju, mu kam e në vetë zotin të të gjami. Ku janë këta? A ka për ti në vela? Nështë a ka? A ma janë mëshe, me dënë në spërshopi piktinëve. Piktinëve me dënë në spërshopi, si të nismi prija qenë botën Arabi e deri ka Republikët e Rusijës në thonë, e Indi në thonë, e Pakistan e ka të shkojsh, nuk ka piktinëve, pak, elhamdulillah, deri të kundë, elhamdulillah, inshallah, që ke Turki, si të ka që kemi ti majtën, inshallah edhe ki, zotin Indi përën, inshallah zotin se në përën, si ta këtë një jetin e mirë, E si mështë ta këtë një ditë një mirë, gjithë që dhe dalin me i danë. Gjithë që dhe dalin me i danë. A mërë mëhtari, të kjojni të pika ala, qënë pak qënë me ba, ma shumë dërti me bajtën të miletit, të popullin. A mërë mëhtari e dini shumë mirë. Me italian të aketu luftu, në anën e Gjezairit, Algjirit, Tunisit, Magrimit, a jenë atanë, duke luftu me italian, edhe në mësi të dojnë për me valën, i thot një prej komandantave të ushtërijës, italianë dhe të të vend gjëma, këshirë shonë burë,
Qënë muslimani i mirë, dhe i dhe i dhe të mërmëtari, të të mëdhenë gjëna me të mitë, ti se shumë njeri mirë, dhe të nëshkrujeme që këtë kapitullim nëshkrujit muslimanëve, në jepi drejtat, jepi atë drejtat e shpustimanëve, edhe faktikisht nëshkrujit që ne të mërmëtari ndorë, dhe që kjo që ki kisht, a ka që që shtonë, ish kumë dita jam honë, kumë ditë na jemi qëta, pa që ki kisht një ngrit i kishtin, sa të me kanë varë, mas që soj pjarë e kanë varë, pa që ki kisht, që pot la ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah nuk e nënshkruan kur, nuk e nënshkruan poplin tënë me shkatru, me jahur kryin poplin tënë, sa dore dhe kisht asote jahurin kryin metit Muhammed Mustafas, sa dhe hesa asot, me këtë kishtë janë të bërë zullum, me këtë kishtë që dhojnë la ilaha illallah, ata nënshkrujnë loj kontrata në domin e muslimanëve, në domin e trojave, në domin e vejës, në domin e allot, dhe në domin e këtë umetit të Muhammed Mustafa sallallahu ta'ala aleyhi wa sallam. A i kajti dha, nuk mundet këtë kishtë nënshkrujnë t'i shkarë. Mirë për namiti përshanja, Namiti fitnja, namiti hajtut luki, hajnija në zveti, namiti gjelosia në zveti, dhe nuk po shopi ma lartë, edhe vile po në zëgjumi shumë rahat, pëse në zëgjumi rahat, këthejna prapë, se ata të cilët i zëgjumi rahat, se kanë gajde për kërkan, a i harron pak shumë pak e menon se ka me dalën një ditë para sotit, a i që e menon se ka me dalën para sotit, a i ka mu silë në shratë, erë në gjatë e në shmajtë, ka mu lodhë, ka me menu dhe nëre, a se t'jo meri kur t'i kime pjetë dhe ka i ke, i dhe i ke gruja pësë më kanë, nuk e di që do t'i dalë zotit pa, për para t'i në kja një, se se ke gjumi, thyrë ke zoni sa bajt, a i ala qutishte. Dhe e treta, kille tut pa amë, dhe e treta me hangër pak, a i që hanë pak, Zotë edhe atë e do, thotë Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wa sallami, nahnu kaumën, la në akullu hëtta në gjurë, wa idha e kella, la në shtahë, ne jemi një popu, që nuk hanë deri sa të undohemi, kemi nevoj për ushqim, edhe kur të hanë ushqim, asë një herë nuk frimi dhe në fondë, kërë nuk frimi se e tim se në banë zian ajo, edhe glus, edhe mos me në banë zian, i mendojmë ata që nuk kanë. E shofë minë alhamdulillah, ki poplu jo në divan, me gjithë se për në prejkëna, për shdo dit, për dit në televizion filan familja, filan shpija, filan katunin, katastrofë, s'kanë me hangrë, s'kanë me bi. Për atë është zekati, për atë është zekati, kur kemi thonë Ramazan, zekati, a i cilë është katunari, a i cilë është qytetari, malon e vetë, në të kërkojën e të këshit e vetë që a jafë e t'i kujë se gjatëm. Si mos këtë në këshi, dhe dalin në qëtër në lajë, në qëtër në halë, si mos këtë në qëtër në halë dhe dalin e malajë, e a i cilë është në katun, dhe që a jafë e katunari të vetë në herë. Në që se kanë, ka nevoj, nuk ka nevoj, a për atë dilë malajë. Ne dhe po në kujdesin ata të cilët i kemi para durve, a mundohemi të kujdesimi para ata të cilët i kemi 10 km, apo 100 km më lartë. Allah inshallah këtë ummet e rrumë dhe e mbronë, ja Rabbel Alamin. Thotë Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wa sallam, istakthiru min shay'in la ta'kuluhun nar. Bëni kara për një pun të cilën pun nuk e ha zjarëmi i gjenemit, se zjarëmi i gjenemit është një trishtushëm, nuk e ha zjarëmi i gjenemit, e kanë vetëm, ja Resulallah, cilën pun nuk e ha zjarëmi i gjenemit, cilën pun nuk e ka zjarëmi i gjenemit, cilën pun nuk e gjithë zjarëmi i gjenemit, ka banë Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wa sallam, ka banë puna e mirë, punën e mirë, dhe për Allah, punë e mirë që është për Allah, Zotin nuk, zjarën i gjernemit nuk e gjekate, edhe me hinë zjarën nuk e gjekë, edhe me hinë
punë më së mirë. Inshallah jemi për atë që bëjmë në një punë të mirë. Inshallah jemi për atë që bëjmë në një punë të hajër të jarë për alemin. Jo është për veti, po për krejt jarë për alemin. Inshallah Zotin e me dhe qëtë këtë omnat e rumë dhe e mbronë dhe dalë një të pika qëtër në të cilëm da jemi duke shpjegu njërësit të cilëm i do Allah u dhul gjelal. Zotin i do edhe ata të cilëm e dojnë Muhammedin sallallahu aleyhi wa sallam. A i cili ka dashuri për Rasulullah Zotin e tëmë. Zatëm ajetin fillimit e dhova. Kull, in kuntum të hibbun Allah e fët të bihuni. Juhbib kum Allah. O jetë firë dhunu bëkëm. Thuj ta ja Muhammed, Zotin kështojta. Thuj ja Muhammed, lirisht thuj unë me të tëmë. Si t'jemi ata të cilët e do një Zotin. Si t'jemi ata të cilët i mani i madet Allahut dhul gjelal, fët të bihuni, hesni masmeje, ngoni këshimot e mija, praktikoni sunnetot e mija, bëni që kam dha une, fani që kam dha në une, veproni si i kam vepru, fajnu si jam faj une, juhbib kumullah, o jelë këfir dhunu bekom, e atëhere, nëse jini pe këtinve, Zoti ju do ju e shokë, Zoti atërope e do a i cili e do Resulullah sallallahu aleyhi wa sallam. Zoti e do një rop, a e rop atërop që gjumi mazbarke para mëse me zonën, një doa e bahosa, kur qonë nuk du në këtë dunja, ja rop, këtë dunja nuk e du me babanë, vetëm nja e du, se kam barë qalën, se akam, se kam rrë Resulullah, ba ma asim në andër të shodën e herë. A i cili e do Muhammed Mustafani e do Allah në përgjelale atë e. Se? Për shka? Se ajna ka deshtën në 7 qejtë të përbjetë, kër ka pa në miraj Muhammed Mustafaja, disa me lache të bo namaz, disa në kam, disa në zelë, disa në ruku, disa në detehjat. Duke të cu Kur'an, i ka arë shumë mirë Muhammed Mustafas dhe i ka thonë Zotit jarët, lënë që qëtosës për dumu me zbrit në dunja, me hale, në dunja, me dërte, shka i ba Allah i dhulgjel, pa ja Muhammed sallallahu aleyhi wa sallam, puna jote, të tira jote, misioni jote, programi jote, është ndo kori dashmijen, të umët jote, edhe për ate, Muhammed Mustafaja sallallahu aleyhi wa sallami, ditën e kiametit, për qatë në dojmë, për dojmë këtë se kina ka deshtë ma shumë se e vlatë të vetë, kina ka deshtë neve ma shumë se gjithë shka, edhe ma shumë se edhe të vetë që e ka deshtë, për atë ditën e kiametit, kër dajnë i barësotit, kërëtë gajtën e vetë e kanë, si që e ka deshtën e vetë, vetëm kipur, ka me rakrinë në sete, dhe ka me thanën unë me ti, unë me ti, sotit ka me thanën, ja Muhammed, i farasek, kërën e kërën e burë, ngrej kohë në i të shpizotit, ki ka me thonë, ja rëpë nuk e ngrej kryen, pa ma falën me t'in temë. Orë sot nuk e qoj kryen, pa e falën me t'in temë. Ata kanë bon gjunoj shumë mas mu, mas i vdeka unë edhe dola, e jelat e ti, ja rëpë ata kanë bon gjunoj. Ata kanë bon mëkate, ata s'pe kanë ngajle për daldikësën pasaj dunjaje, për i mashtronë dunja lëki, mali, e vladi për i mashtronë, për i mashtronë e kënë një osot, jara, nuk e ngriti kokën për e falën për t'in temë. Jep më për besën se ja falë gjuna dhe unë e ngrej kokën, prej sirte. Në sirte kokën, Muhammed Mustafa, për dhe në puna ti dhe unë sëneti, asë sëneta nashtë, ka përcegi. Sa të me, sa të kënjë të shirë, me po pasuni e mëllë e mëllë e atë e këte, a du me të vejtë nëre, ka këtë është, ka do ma shumë këtë të njënë, a do Muhammed Mustafa në mëllin e dhe vlatin, edhe kojzën këtë të njënë, me të vejtë në dhe qirin kanarë nëje, ka e do ma shumë. Zotin Shalan Arunjaro, dashnin e dashmin ton i shalan zemër, Zotin e i vendos, jaro, Zotin Shalan e i mundëson që më statojnë kanë jashtë Allahin dhe Muhammed Mustafa, këta i kemi numër një, qërë e vjarë, malë, pasuni, ata vinë në rëndë gjithër, si t'jenë janë, si mos t'jenë, nuk janë, ama një është Zotin dhe mështë.
Muhammed Mustafa'ya vule git peygamberle de Allah uzun gel. Anday okuyuz onu. Anday yu erasin. Shokte Muhammed Mustafa'as gjumilu ki kazane dhe ata e përzim atë hadisin dhe t'kallume t'kallumin që e spikohan me këtë pik gjumilu ki kazane njanin në pik natës u ka qunë ndirë dhe Resulullah i ka dha në pik natës u ka zonë gjumil edhe ka shku të ndirë a ka dha lajshat dhe shka puna fa kampi nga me t'u kajtën dhe t'ja Resulullah pa kandin një prej shokve t'u pa kandë të ndirë lëtët për i redhin Fa Muhammed Mustafa e të këtë shakjeve buhë. Mëskitë një dertë dunja dhe s'kam, kur një dertë qëtër në dunja, jashtë pa dertë të tanda, kur qëtër dertë s'kam këtë dunja. Pa shpa dertë i kyje, pa rash me fletë, mëse ke qumi, edhe me nodat të të kiametit, ato të qemë me ti, ato qemë që tërkonë. Që shpa dertë i ka patën ti, ato me ti, ato të qemë që tërkonë, do qemë jadë rësullat ta. Tham letha njerët kushin e përqafoj, e shtërëngoj Muhammed Mustafa, mirë e shtërëngoj, qaj dha Resulullah sallallahu alaihi wasallam, tham mosu tuk me buhë, tha sa ndu, tha ja Resulullah, me më falën a jetë e vlatë ati, këtë ka njëja, ti jo. Tha mësi ki i gajtë, ka ta tush në këtë dënjo me qatë zotin, nësip ka me targonë në dënjo, zotin gjatë dhe doa në kërbuma ima. Allah inshallah këtë ditë gjumajnë e i pranon. Zotë inshallah në në zonja arët neve dhe gjithë këtë omë nërë të Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi vësallam. Zotë inshallah në bashkon një arët, se vetëm bashkimi banë forës, vetëm me bashkim të bara, këtë gjanë qeter, vetëm duke qenë droqe dhe bashkë në hesmi të bara, për ndryshe, si ko që në kanë marë e në qafë, do të në marë edhe gjatë ko e në qafë. Zotë inshallah në zonë qëtë për një lefakë.